Mirë, do dhjënë fjasin pikrisht për zjedhjet e 14 majt për bugjetin që ka akorduar KCZ për të shpërndar tek këtë partit. Sa do tjetë aji, si do të ndajt për këtë, kam në studio gazetarin Ardit Hoxha. Ardit për shëndes, mirë sërë. Për shëndes, lirë, mirë sërë. Sa do tjetë bugjeti që do të përndaj KCZ në zjedhjet e 14 majt? Si është aji krasuar me zjedhjet e shkuara? Uh, sigurisht bëhet fjalë për një shumë të konsiderueshme e cila si pas kodit zgjedhor është gjithmonë më e madhe se zgjedhjet e fundit dhe kemi të bëjnë me 325.6 uh, 325 milion lek dhe uh, shifrat e tira që, që më pas, po 325.6 milion lek është fondi total cilin uh, Komisioni Qëndrorë të Zgjedeve ka në dispozicion për të ashpërndarë partive uh, politike gjatë muajt mars uh, maksimalisht në fillimin e muajt prill. Në fakt, projekt vendimi uh, i hartuar nga Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve do duhet të uh, ishte miratuar në mbledhjen e sotme, por për shkak se që nga momenti i diskutimit në Komisionin e Ligjeve, harti, dhe, tek momenti i hartimit të uh, projekt vendimit në Komisioni Qendror të Zgjedhjeve nuk ka pasur shumë kohë në dispozicion për partitë politike. Në mbledhjen e sotme nuk u mor vendim, u shty vendimarrja sipas gjitha gjasave në ditët e para të javës së ardhshme do të miratohen, por këto janë shifrat e projekt vendimit dhe në 99.9% të rasteve në mbledhjen e komisionerit të shtetror të zgjedhjeve praktika pak të paktën në dy zgjedhje të fundit ka treguar që vetëm certifikohen këto shifra që jebë kuvendi Komisionitë të gjedeve dhe më pas është pikrisht këgjizëja që i shpërndan tek partit politike këtë fond, që më pas ndajet në proporcion si pas partive në bazë të votave që ato kanë ma. Po, e me se jemi këtu të shpërndarja, si du të bëhet shpërndarja? Kemi parasysh partin socialiste, partin demokratike, e cilat është me, është me dy po, grupime, por gjithashtu edhe partia e lirisa, apo jo? Atër, në... Ndarja është duke u bazuar të kë votat që partit kanë marë në zgjedit e fundit parlamentare dhe sigurisht pjesën më të madhe të këti budgjeti e merë partia socialiste, pra që i takon të marë 151 milion lek. Fondin e dytë më të madhe do e marë partia demokratike, po do e diskutoj më pas se cila partia demokratike 103 milion lek, pasi mund të jetë kjo logo që është këtu, po mund të jetë edhe logoja tjetër, logoja e vjetër e partisë demokratike. Fondin e tret më të mathe merë partia e liris, si partia e tret më e votuar në zjedhe fundit, partia republikane, PDU, PBD1 dhe partia Nisma Thurje. Këto janë formacionet politike që marin marin parat që shpërndan Komisioni Qëndrori Zgjedeve, të cilat i këto parti ka në dispozicion për fushatën zgjedeve lokale të 14 majt. Po, pikpyre tje ka ardit në bifondin që do të ndajt për partin demokratike. Do të jetë kjo logo, do të kemi një logo tjetër, cilat cila janë planet që ka parashikuar këtë qëzë. Sigurisht që pritet edhe vendimi i 3 marsit, i gjukatës apo jo? Sigurisht 3 marsit do të jetë shumë vendimtar për të mësuar për post gjitha elementeve të tjera që janë pikpyre tje kush do jetë i partijës që do registrohet, komisionerit e cilës palë nga dy grupimet e partijës demokratike do pranohen, apo dhe shumë aspektet tjera, përfshjet edhe qështja e parave, nuk mbetet bedet një janë, pra nëse në datën 3 mars gjukata do të uh, hethë poshtë kërkesen e Zotit Alibeja edhe do të certifikoj uh, Zotin Berisha, 103 milion leket do të shkojnë në konton uh, bankare që administrohet nga uh, Zotit Berisha. Nëse më pas gjukata do miratoj kërkesin e Zotet Ali Beje dhe do të rëzoj vendimin e gjukatas e shkallës parë që ka njohur statutin e Zotet Berisha, atëherë këto 103 milion lek do të shkojnë në konton e partiz demokratike që drejtohet aktualisht nga NKL Ali Bej. Do tjetë mjaft interesante, pas e si që thash përveç qështjes se cili nga kretarët e partive demokratike do i takoj të futet me logon uh, e, e partisë në zjetë dhe lokalit e 14 majtë, apo se cilat nga dy listat e komisionerve të këzazëve që janë dorëzuar do të certifikojnë nga këgjëzëja, edhe të qështja e legve, si shduket nuk mundet do të që të shpëtan, shpëton të përplasjes brënda partiz demokratike. Ndërsa, për partit e tjera nuk është se kemi dilema tila. Partia Liris sigurisht merë fondin në bazë të rezultatit që ka marë ish partia LSIS, që vetëm ka ndryshuar emri, nuk ka asë një problematik. Partia Socialiste, gjithashtu dhe partit e tjera më të vogla, të cilat marrin shumë herë më të vogla krasuar me dy partit e më dha, gjithmon duke u bazuar të rezultati që kanë marë në procesin e 25 përlit 2021. Për të asjaruar pasi ka pasur dhe një debat gjatë dy javëve të fundit, sidomos në Komisionin e Ligjeve, kur u diskutua pikërisht qështja e fondit që do të shpërndaj Komisionin e Komisioni i Qindrori Zgjedeve. Në kodin zgjedor, parashikohet që shpërndarja fondeve që bën KQZ të bëhet duke u bazuar tek rezultati i zgjedeve mm -hmm. të njashme para arce. Dhe nëse do të meri në konsiderat kjo uh, pikë, uh, ose kënë nen i kodit zjedor është nëni 88, Partia Demokratike, Partia Liris, Partia Republikane, Partia për drecin të integrim dhe unitet për bëdë një dhe nismë athurje, nuk do duhet këshin marë lek nga këj fond, përshkak se nuk kanë marë pjesë në zjedhet lokale të 2019. Por, për t'i para prir kësaj tematike, kësaj problematike edhe për ta evituar, si shduket gjatë kohës kur Zodi Basha dhe Zodi Rama kanë bërë marveshin e famshme të 5 qërëshorit në vitin 2020, Kanë bërë një dispozitë tranzitore në kodin zgjedor, ku theksohej se uh, për shpërndarin e fondit që do të bëjë KCZ, do të merë në konsiderat zgjedit lokale të 2015, por edhe rezultati i 2017. Dhe në bazë të kësa dispozitë tranzitore, është edhe projekt vendimi i KCZ që bënë këtë shpërndarje të të parave që në shpjeguam në këtë moment. Po, qarë, duke që këtë që është referuar marveshjes pra midis pashës dhe ramës. Marveshjes, marveshjes që është e reflektuar në kod. Po, qarë, qar, pati. që zëja nuk një marveshjet mm -hmm. politike, po, por një kodin dhe, dhe atë që është të shkruar në ligjë. A ditë, po nëse do të bëjmë një përmledhjet të gjithë organizimit të këture zjedhive, cilat janë rrisit nga ana e këtë që Ka diçka në dryshe në zjedhjet e 14 majtë? Për dalim nga zgjedhjet e 25 përdit 2021 ku patëm shumë element që u përdorën për herët parë që nga identifikimi elektronik, fleta e votimit, apo dhe shumë që shtetet tjera, për këto zgjede lokale të 14 majt, e vetëmja gjë që ndryshon, ose që si dhe për her të par, është zgjerimi i, i zonave ku do të përdoret votimi dhe numërimi elektronik. Pra, nëse në 25 pril patëm vetëm njësin vjet në Tiran ku votua dhe unë numërua elektronik, elektronikisht edhe më pas në zgje dhe pjeshme lokale të 6 maj marsit në votimi elektronik u zbatua vetëm në bashkine vorës, këtë herë në 14 maj ne do të kemi mundësi, ose më mësak qytetarët e këtyre tre bashkive do të kenë mundësi për të votuar elektronikisht. Pra, përveç vorës është edhe Elbasani dhe Kamza, dy bashki relativisht shumë të mëdha dhe të rëndësishme dhe me pesh elektorale që mund edhe të përcaktojnë dhe i diku se nga do të anoj balansa e fitores mes dy palve. Nëse do i marë opozita të dyja, nëse do i marë majoranca, po nëse do të ndajen në përpjestim mes të dyja grupime. Pra, këtë herë do të mësojmë shumë shpejt që në orë të parat të mbromjes, pasit jetë mbyllu dhe procesi votimit, që në, në tre bashki do të mësojmë që në mbromjën e pra, datës 14... Do të kemi një kampion, ma... pra, le themi para për e po, për kuptuar... Po, pra, bashkja e si Basanit, do... bashkja e Kamzës dhe bashkja e Vorës nuk do të presin disa dit e për qartë. të mësuar kretarin e rritë bashkis, mm -hmm. por do e kenë maksimalisht rrethorës 21 apo 22 të, të mbromjën se 14 maj. Po, ardit falenderojshën falenderojsh, për falenderojsh, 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 informacionet.